Të doja që të ishin heronjt e luftës dhe të paqes, që sot janë në Hagë. Si çdo shqiptar, si çdo shqiptar patriot, edhe unë dash ndihmën time modeste, si mje. Karriera juaj profesionale dhe ushtarake lidhet me epokën e luftës tonë shlirtare dhe shtendërtimin e Republikës së Kosovës. Ju më smire një një vullnetin e ushtarve tonë që të shëroshin sa me parë dhe të këteshin në vijat e frontit. Ju vlerësanit guximin e bive dhe bia më të mirë të kombit në rrugën për shtirimin e Kosovës, sepse i njohet plagët dhe lotët tonë për më të dashurit tonë që nuk arritën të shohin Kosovën e lirë. Ju çdo ditë po e ngritni lartë çështën e Kosovës në të gjitha agjendat brenda dhe jashtë vendit. Me aleatet arritëm të fitojmë luftën. Tashme lufta është të fitojmë paqen. Të doja që tishin heronjt e luftës dhe të paqes, që sot janë në Hagë, që uroj me gjithë shpirt, të kthehen sa më pranë familjarëve të tyre, vendit të tyre. Kanë dhënë shumë çka për të arritur në këtë ditë dhe nuk meritojnë të jenë atje. Kështu që dërimi i parë shkon për heronjt e dëshmorët e luftës dhe heronjt e paqes që gjenden në Hagë. I kam ende të gjalla sakrificat që kaluan. Shumë prej jush gjatë përballjes me agresionin serb. Si çdo shqiptar patriot, edhe unë dash ndihmën time modeste, si mjek. Ajo që kam bërë nuk ishte detyrë, por ishte diçka që buronte prej shpirtit dhe zemrës. Ky titull është një motivim i madh për mua dhe një kujtesë se sa e rëndësishme është punojmë së bashku për lartësimin e interesave tona kombëtare dhe për të patur një ardhme më të mirë, një të ardhme më të mirë për fëmijët tanë. E ardhmja, sigurisht është në duar tona, dhe ne duhet me punë të palodhë, me përkushtim dhe dashuri për Atheon, ne mund të ndërtojmë një Kosovë dhe Shqipëri shumë më të begatë dhe shumë më të drejtë.